kërkume që zjedhë nga organi përfajsus, do në tëtë ajo, ajo shumica kvalifikum ka për qëllim me rrit legitimitetin politik të, të institucionit të presidentin dhe me provuë në më hanspako proceduralisht me qenë dy tretat që jenë kundër një piesë. Mm -hmm. Derit vjetë të gjash dhe që këtë ferë është, këtë korektë, këtë demokraci është dhe, por është më këri, është që të në anglisht, me shku me nëherë me, me, që si që shmendoj atëre me, me rastin në rastin në pacolli. E këtu vjen shpreje kjo që tha ma herët për punën e konsozocionalitetit, për shkak se për të bërë dy tretat varsisht nga rezultate që i kemi aktualisht në zgjedhje, atëherë do të kemi rol posaqërisht interesant të partive minoritare, ose s'po ku kështu me rezultate jo zyrtare, po, po spekuliot. Shikoni të shimë, partit që kanë vendet garantume, dhe asë një partit tjetër nuk mund të obstru... bëjë obstrukcion formimit të organëve shtetërore. Vota është po, jo, abstenim. Mm -hmm. thot, ne kemë sharuë dhe që farën dhe tyrat dhe drejtat e deputetit. Ata, veçanërisht ata, që kanë garancione kushtetuse që do tjenë pjesë e qeveritë zdo ere, a marë parasyshë rezultatin zjedorë, atyre nuk kjo takon dhe nuk mund dhe nuk ka logikë të bojnë obstrukcion e në organeve, sepse pjetë pjesë e do mëzdojshme, e ditë i ekzekutivit janë dhe vetë. Pra daj nuk ka asni logjikë dhe ata nuk kanë asin drejt të për të bo obstrukcion e obstrukcion e të tila. Unë nuk presje dhe unë nuk që ata e të regojnë një papërgjësit të tila në në